Përshëndetje. Të dashur prindër e nxënës, të nderuar miq, shokë dashamirës. Është një kënaqësi e veçantë për mua dhe bashkëshorten time Orietën, që qoftë edhe nga larg të gjendemi sot midis jush nëpërmjet kësaj video dhe t'ju përshëndesim në këtë festim të jubileut të 10 vjetorit të krijimit të shkollës shqiptare të Athinës, të shkollës që ne krijuam para shumë vitesh në qendër të kryeqytetit Elen. Historia e kësaj shkolle daton 3 shkurt 2005 dhe kjo nuk është një rastësi. Vendimi për krijimin e shkollës si një zgjerim i biznesit ekzistues të shërbimeve të informatikës që kishim në qendër të Athinës ishte marrë që në pranverën e vitit 2004 me një strategji shumë të qartë. Do të kishim mësimet, do të ofronim mësimet të kompjuterit dhe të gjuhëve të huaja, si shërbim fitim prurës në gjuhën shqipe për komunitetin shqiptar në Greqi. Dhe paralel me të, si ofertë ndaj komunitetit, do të ofronim mësimet plotësuese të gjuhës shqipe si një shërbim jo fitim prurës për komunitetin shqiptar në Greqi. Kjo strategji e jona pasqyrohet qartë edhe në fletpalosjet në reklamat e para që filluam të shpërndanim në rrugët e Athinës dhe Pireut që prej shtatorit të vitit 2004, si dhe në reklamimet në gazetat shqiptare të asaj kohe që botoheshin në Athinë, si gazeta Tribuna, gazeta Athinës. Kuptohet kërkoi shumë punë dhe përpjekje dhe reklamim nga ana jonë që të bëje mundur që të kishim regjistrimet e para të mjaftueshme për të hapur klasat, dhe kjo u bëhe mundur në fillim në vitit 2005. Ndaj dhe ne morëm vendimin që të hapnim klasat e para në një datë të rëndësishme për familjen tonë, për ne si qiftë, datë lindjen e djalit tonë Pavlos. Ndaj dhe klasa e parë, në mënyrë simbolike, u hapë në datën 3 shkurt 2005. Dhe ajo që ofronim ishte mësimet e kompjuterit dhe certifikimet në gjuhën shqipe, duke pasur në atë kohë dhe bashkëpunim me certifikatën gjermane expert që ishte përhapur në atë kohë në Shqipëri dhe ne u bëm një deg e tyre për Athinën. Në vazhdim, u deshën akoma më shumë përpjekje që thyenim akullin dhe të bidnim prindrit për seriozitetin që e shkollës tonë dhe të shërbimeve që ne ofronim dhe të kishim regjistrime për mësimin plotësues të gjuhës shqipe. Dhe kjo u bëhe mundur, klasa e parë u bëhe mundur me mësuse dhe Santila Topalin të krijoj në vjeshtën e vitit 2006. Ndërko, kishin po alonin po thuj se 2 vjetë, shkolla ishte futur në një rrug të mbarë, nëzënsit dhe dashamirësit e shkollës shtoheshin për ditë, dhe kjo bëri të mundur që të realizonim synimet tona strategjike, pra të zmadhonim shkollën, të kërkonim vënde më të mëdhaja. Në vitin 2008 ne u zhvendosëm në mjediset ku shkolla ndodhet sot. Dhe ndërkohë të organizonim dhe shumë aktivitete social-kulturore me synimin dhe realizimin e ëndrrës tonë që vërtet ne jemi për një integrim të emigrantëve në vendin mikpritës, në vendin që ata zgjodhën të jetonin në Greqi, por një integrim me dinjitet, duke ruajtur gjuhën, traditat dhe zakonet, sepse besojmë fuqimisht që ajo çfarë emigrantët sjellin në shoqërinë ku ata integrohen, gjuha, traditat, trashëgimia kulturore, lingvistike, është një trashëgim, një pasuri e madhe edhe për shoqërinë mikpritëse. Ndaj dhe organizuam aktivitete të shumta, mblidheshim dhe festonim për vjetorët e shkollës, kemi festuar, kemi organizuar festa për vitin e ri, si dhe ekskursionet çdo behar në shumë pikë arkeologjike, si në Nafplio, Epidhavro, në shpellat në Kalavrita, në Delfus, të cilat ishin aktivitete vërtet madhore. 3-4 autobuza luksoz mbushur me nxënës e dashamirës të shkollës, festimet që kryenim ishin 200-250 nxënës, sa nuk gjenin dot salla që të na mbanin. Dhe kjo ishte vërtet maknitëse për kohën që i organizonim dhe ishte si një ëndër e bukur jo vetëm për ne, organizatorët e kësaj shkolle, por dhe për të gjithë pjesëmarrësit në këto aktivitete. Në qoftë se në këtë moment në sallë ka pjesëmarrës
që jetuan nga afër ato vite që ishin nxënës ose pjesëmarrës në këto aktivitete, mund ta dëshmojnë vërtet këtë fakt se sa afër erdhëm me njëri tjetrin, se sa shumë ndihmoi kjo shkollë që ne të afroheshim të krijonim miqësi të reja midis nesh dhe të kalonin të gjithë mirë së bashku dhe mbi të gjitha mbi dinjitet në një shoqëri shqiptare. Unë nuk do të zgjatem më shumë me historikun e viteve që pasuan, se paka shumë kjo është e njohur dhe e publikuar, pasqyrohet shumë mirë dhe në librin Shkolla Shqiptare e Athinës nga publicisti dhe gazetari Abdurrahim Ashiku. Nxënësit erdhën duke u shtuar, të rritur e të e fëmijë që mësonin kompjuterin dhe gjuhët e huaja, si dhe fëmijët që mësonin gjuhën shqipe pranë nesh, dhe biles fëmijët erdhën akoma duke u shtuar. Në vitin 2011-2012 ne festuam mbylljen e vitit shkollor me 120, 135, 140 nxënës, pra ishte një sukses i vërtet i madh për atë kohë. Por mbi të gjitha madhështinë e kësaj shkolle e vërteton fakti që edhe mbi 2 vjet largimit ton të familjes time nga Greqia për në Kanada, Shkolla Shqiptare Athinës krijoi një trashëgimi dhe një inerci të tillë që e kombinuar kjo me vullnetin dhe devotshmërinë e mësuesve tona të mrekullueshme, si dhe të prindërve shqiptarë të komunitetit shqiptar në Greqi, bë e gjithë kjo bëri të mundur që shkolla të vazhdojë të funksionojë normalisht dhe sot ne të festojmë 10 vjetorin e shkollës. Është vërtet një mrekulli kjo që po ndodh, që shkolla vazhdon dhe funksionon normalisht dhe ndaj shprehbindjen dhe jam i kënaqur që e them këtë gjë, që mendimin tuaj me punën e palodhur të mësuesve tona, me mbështetjen e familjes time, ne vazhdojmë akoma dhe sot të ndihmojmë shkollën ekonomikisht, jemi sponsorizues të kësaj shkolle. Shpreh bindjen se kjo shkollë do të vazhdojë të funksionojë dhe të festojë për vjetor të tjerë në vitet që do të vijnë. Dhe një herë ju falenderoj që ndodheni pranë nesh në këtë përvjetor dhe ju uroj të gjithë së bashku të kaloni bukur këtë mbrëmje, të bëni qef dhe një herë kalofshi bukur, bëfshi qef dhe mbi të gjitha të sillni fëmijët tuaj të vazhdojnë të mësojnë gjuhën e bukur shqipe. Ju përshëndes.